Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re. Mirë se erdhët, shqipe. Sot s'ka game i mirë, po sot ka një quiz. Shqipe dhe mija, kena mi gjithë lojtarët, apo keni me më po mu sa jam i mençët, apo sa e njo futbollin. Kështu, shqipe dhe mija, këtu të na mja këshyr veç bollin edhe flakt, shembull pak dunja me ja këshyr edhe tani me e gjithë se cili futboller është. Do të thonë, nisna me të parin, pjalqem edhe pak, edhe pak. Okej. Shqipët e mija, une nuk e di, veç po më duket që Van Dijki. Van Dijki më duket? A është Van Dijki? Jo, më farë Van Dijki. O, po, Van Dijki! Gigi. Opa. Edhe pak. Shqipët e mija, lojtari i preferum jemi, dhe me thonë Lionel Messi. O, ju tregova me cilën lojtar jam. Shqipët e mija, po, me Barcelona dhe me Lionel Messi. Shqipët e mija, më duket Lionel Messi, me sa e din. Po, Lionel Messi! Messi, Messi, ankara Messi, ankara Messi. Ok, Lionel Messi, shqipët e mija. Next one. Oh my God. Ah. Më duket, shqipët e mija, Modrici i Real Madrid, që shtë po mendoj. Modric i Real. Oh, jo, më duket. Jo. Modrici. Whoop, whoop. Që? Oh my God. Oh my God, bro. Oh my God. Shqipët e mija, nuk jam. Ah. Ku me, shqipët e mija, që të, edhe Halondi i ka pos që të, mirë po, nuk e di, nuk e di, nuk e di, s'muj me thonë Halondi, e, që Halondi, shqipët e mija, po thonë. Jo, o, kusha marrë? Oh, ka, nuk e ka lutë në Barcelona. E, pa. Oh, kusha marrë keme vetat e trosha? Veç pak. Ka vetë dhe në ndaloj që tash. Ah, shqipët e mija, më duket Suarezi, mos gabov, qa Suarezi. Më duket, oh, po, a është Suarezi? Ka, kërkas jam. Oh, shumë, shumë e kom zgot. Dhe pak. Mirë. Shqipët e mija, po më duket si Robert Lewandowski. A, mo nuk po më duket si ja e Benonja, kësha. Robert Lewandowski, po thëm? Ja, Suarezi më. Oh, ju. Roberto Firmino. Okej, Tito. Shqipët e mija, nuk jam të e dallu edhe pak. Tito. Shqipët e mija, nuk jam të e dallu për. Shqipët e mija, më tregoni edhe ju gjithashtu në komente sa i keni gjetë. Edhe Tito. Harry Kane, Harry Kane. Ama dini, shqipët e mija, ndash. No, shqipët e mija, se e kum shumë mirë, po ma buni halala, ma buni halal, shqipët e mija. Është Harry Kane. Harry Kane. Apo për ndryshe Kane. Që. Okay, next one is. Oh my God, bro, kush është kë? By the way, shqipët e mija, këta janë, dhe më thonë, të 2020-ën që shumë konë, se nuk qëta, o, shqipët e mija, s'më po gjë qëta. Të Curella më duket. Mohamed Salah. A, Kylian Mbappé! A më, shqipët e mija, pasha Zotin, edhe gjeta prej që aty të bolli, Kylian Mbappé. Si apo zhvetllat, Kylian Mbappé e posh. Ah! Wow. Nuk është, shqipët e mija, që është. Jo, si ka pas të i mori kështë. Nuk këtë se është konë. Nuk pe. O, s'po maruk be. Nuk. O, Ronaldo që është konë një vit, ama jo, se është. Nuk është. O, Ronaldo! Pasha Zotin, Ronaldo, shqipët e mija. Që është konë i vjetër, nuk është ki Cristiano Ronaldo. Edhe ma mur menja, pasha Zotin. A ja vlen be, shqipët e mija, një like? Ka. Që ishte? E, që tash më me thonë se është Neymari, që tash. E, po, që tash Neymari, GG. Po, shqipët e mija, jem të e gjithë, e, i. Okay, next one. Ah, shumë e kum po. Nuk pedaloj. Nuk pedaloj. E kështu, kështu. E kum po, bre, qito. Ah, mër me kësi. I ka post më duket edhe, nuk e di kush i ka post, amo nuk e di është, jo. Bro, nuk po di, nuk po di, nuk po di. Edhe Neymari nuk e di ka post kështu. Ah, shumë të dallu. Okej. Veç më pak, bro. Bra, qa janë këto flukshim? Su një të dallu. Ja, nuk e di. Oh, Kevin De Bruyne, bro, që se shkon 2020. Ah, nuk e që Viniciusi, ose Bellingham. Jo, Vinicius. Ah, bra. I'm gonna cooked. Okay, next one is... Dhe nuk po e zgoti më shumë. Vesh pak. Robert Lewandowski, 100% i sigurt. Robert Lewandowski i sigurt. Bro! Ose një. Qitash. Vo, edhe Ronaldo, Cristiano Ronaldo, qitash po them shpët në mia, që i ka post një herë që ishte, amo qitash më duket si ko, amo qitash. Amo, i ka post edhe një herë. Mos është Zidane, Zidane. Ai ko, Van Dijk i mos është. Jo, s'është. I'm feeling good. Ibrahimovic. Kaka. Që tash, 100%, se pas ja që kera bet Lewandowski, po që unë e kryte e iki. Bra. Are you kidding? Bele, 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 bele. O, kush është mërë kë? Shqipët e mia, jo se është Suarezi, jo se unë jam budoll. 100%, ose unë e kom trunin kështë të kalbët, budoll, brain rot. Do me thonë, unë e po thomë se është Suarezi, në qoftë se që kës është Suarezi, po Suarezi, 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 yeah! Suarezi pra, që është kona të në Barcelonë, që për të mia. Messi me Suarezi, kur ju konë Neymari atë në Barcelonë dhe Ronaldinho, atër Barcelona është konë njëshi se në gjithë, edhe Ronaldo kur është konë Real Madrid, mirë po Ronaldo shqipët e mia është konë i vetëm, edhe s'ka mujt me bu sen, dhe me thonë vetë. Ai ka dhonë golla shumë në Real Madrid, amo nuk i ka dhonë që to me Barcelonën. Që aty është. Okej, nejse, mos dolim për mos, nuk për një, nuk për një. Shqipët e mia, që ta që janë, që ta se një kam heqa, se kom po që të emën. Shqipët e mia, që ta që janë të rinj, apo me shumë të rinj, dhe me thonë, 18-17 vjetë, kështë 20 vjetë që i kam posë atër, nuk jam të njoft, edhe pjo them që s'unë njoft, që ta që nuk s'unë njoft, që ta. Nështë i kum po, po s'unë një. Ja, se kum po. Që ta. Ah, shqipët e mia që të... Vesh pak. Nuk jam të e njoft. Bro, balde më duket. Puh, besa thash balde. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, Robert. What the fuck? E, që kjo është... Po, Robert Lewandowski, që tash mos po ngull në shqipët e mia. Që e kalon Barcelonën, bro, e din sa... Kërgjëm kort, okej, që të... Bro, kush është mërë kë? Tak. Bro, nuk jam të e njoft. Kush është kë? O, Sergio Ramosi! Ua, shqipët e mija, pasha zotin, ja u tregoj që tash një foto këtë, që e kom majqën e Sergio Ramosit, edhe ja u qes aty, pasha Allahin e madh. O, bro, fan Sergio Ramosit edhe që. Legend, shqipët e mija, dhe ajo është. Modrici, Modrici, Modrici. Më zga bofsha. Modrici është. E, yes. Neymar Junior. Oh, Neymar Junior i mirë Ka. O, truku je, o, tum. Ja, kojta. Qito? E, qito. Qitash, kjo është i ri edhe s'pe njoh. A për shemni? Nuk po njoh. Oh, bro! Pse mër? Rashfordi bashkë që i ka dhënë gol me Barcelonën, bro. Prej faulit bashkë që i ka dhënë. Oh my God. Ja, nuk e njoh, nuk e njoh shit. As që e kum po. Ju, kush është ky Arjen Robben? E, shqipët e mija, do me thonë edhe unë për ju thëm juve, faleminderit që e këni këshyrë këtë video. Nëse ju ka pëlqy, mundi me bë një like, mos ja koni në që të bënja një like. Kështu që shqipët e mija, kaq ka qenë kjo video, nëse ju ka pëlqy, një like, comment, subscribe, bye bye!